Korçarët prej vitesh e kishin zgjidhur. Nga kjo kodër vështronin qytetin e tyre, një godinë e vogël që e quanin Belvedere. Edhe sot ju jep mundësinë ta shohin atë. Të dielave në piknikët që organizonin, pjesë e çlodhjes mes gjelbrimit ishte edhe një vështrim poshtë për të gjetur banesën ku jetojnë dhe gjithçka që i bënte kurioz. Lagjet karakteristike. Rrugicat me kaldrëm deri tek stadiumi i qytetit, në të cilin prej 5 vitesh luan ekipi kampion i futbollit. Si duket Korça nga kodrat? Korça bukur duket nga varet e dëshmorëve. Tamam si një balkon shtëpie që shikon oborrin, atje duket çdo pëllëm. Nësa po të ipish në akull atje nuk shikon dot. Përveç atyre, u s'kemi hipër, po e marrë me mend. Së shëvoja, më mirë dilë një gjiro, shikoj që këtë sa tipsh atje. Qyteti juglindor ka edhe kodrat të tjera, prej të cilave mund të shohësh fushën e Korçës. Prej këtej, sheh edhe objektin më të ri të qytetit, kullën, në mes të sheshit kryesor që tashmë s'është më i tillë. E ngritur mes objekteve më të njohura social-kulturore, me një vlerë prej 2.3 milion euro, ajo synon të japë kënaqësi turistëve dhe të sillë të ardhurat për arkën e bashkisë. Por ç'thon qytetarët? Se ne i peqëmoti dhe atje ka qenë një shesh që kohën e parë, ju e kënë qëtë vogla nga mosha, ne mbaj mend, i që këqyër, ka qenë. Jo të ashtë në kohën e demokratisë, po kohën e... Ka qenë një shesh i pilëzuar me banja populore, me stola, me pisha, me ka qenë madhështor. Po kullë ja, po e ke kullë. Gjitë të këtu lartë, ta që ka një mirë më mirë se e. Kure Ministri Rama, muaj më parë, tha se të gjithë ata që folën keq për kullën e re, duhet të vinë dhe ta përdorin si një vend për të shëruar shpirtin e tyre nga gjurmët e tmerrshmet e estetikës sovjetike. Ai harroi se shumë pranë saj gjendet banka, një prej godinave më të bukura të arkitekturës italiane, përballë së cilës për korçarët kjo ngrehin mbetet e shumtuar. Shumë keq, shumë keq. Jashtëzakonisht keq. Dhe ajo po të ndrojë pushtetet me siguri do ishte njërën pa. Sa më parë do. Kulla, e di pse duhet kulla, për t'i vend ti vesh dinamitin, dinamitin poshtë. Ishte pedonalja shumë e bukur dhe është transformuar. Korçë, nuk mund ta shikonim nga kodrat siç e shikonim. E shikonim shumë bukur, edhe ishte vend i hapur, kalonim, tash jemi pleq, pengohemi në ato trotuaret. Ata ndofta mirë, e kanë menduar për mirë, po për mendimin tim, ndofta jam dhe moshën tretë dhe të thua që s'jam mirë, nuk e të besoj, po që më duket sikot. Në hyrje të objektit 35 metra të lartë, ka pak vizitorë. Tabela që të fëton të hysh brënda është shkruar gabim, një tur për qytetin, që i dhe shkollën e parë shqipe vendit. Çdo ditë shiten vetëm 20 bileta me çmim 50 lek, fundjava shënon një numër pak më të lartë. Të ardhurat e pretenduara nga bashkia nuk shkojnë as 20.000 lek në muaj. Kryetari i bashkisë Tiraç Filo, një herësh edhe kandidati të majtëve për zgjedhjet e reja lokale, nuk pranon të flasë për ABC News rreth këtij objekti të ndërtuar prej tij. Megjithatë, flet apo jo Filo, qytetarët e humbën sheshin kryesor të qytetit.